Na kde je tás? Po ty před jezdí ze strany, že jsem Halo. A bíli je? Nevím já. Kak jim jsou s kytáry? Pro sami. To tam sám, kde tam mám. Pojíkím. Po sáru se tam rovně děláš. Měl pavš. Měl pavš jsem tam, ne? Garnitura e kromit hyrin, por. 1027 gati për nisje. Qartë. Treni Fierit sapo ka kaluar Rozhbullin. Ai Elbasanit ka vones. Vlemiroj stacionin Mallrave. Lerta më liron linjën, gati për nisjen e 4. A bullon e mërte blokatën? Po, Berti, kuptova. Blerta, sa bukur është këtu te ty? Bizedova me nën drejtore. Do ta shohim, tha. Edhe pse nuk më ke thënë më përpara. Po kur më parë? Po i thashë ajo tani sapo ka mbaruar gjimnazin. Ka shkuar me pushimet. Kur të kthehet do të vi patjetër. Të faleminderit. Tani nuk po të lëm më pa punë dhe po shkoj. Mirupafshim nesër. Mirupafsh. Berti. Berti. Ardi? Oh. Po ti këtu? Si erin? Kur erë? Sot në trek në asolli një shok i babajt. Po këti, që thonë shok të klasës? Po ca kanë hyrë në punë? Kush? Zeni, Goni, Lili, Plot, Tori dhe Iliri shkuar në minjerën e manzës. Po të drejtat e sudimit, akoma s'kanë darë? Këto ditë thonë? Se si më vjenë. Në 7 orës do të më lidhe me të gjithë së bashkë. Po për ty që thonë, do të shkosh për informatika, po... Kurse unë do t'hy në punë. Tani të më falesh se e kam shtëpinë rëmuj. Miru pafshim. Miru pafshim, po... Mos i ka i shpit. E di... E kemi lënë me Landin të takojmë shokët e klasës. Hajde dhe ti. Po mirë, vitim gjysë moram. Fakultet, Mariano. Fakultet, Ingenjeri. Po si jo. O, Rina, shoqja jonë më e mirë. Po që kur kështu ti, Zeno? Gjithmonë edhe më shumë tani që erët në shosh. Po si keni kaluar ju? Në regu, edhe koha kam bajtur. Ardi më tha se keni fiduar punë. O, i kaluam 2 javë, unë në oficinë shko zetë. Kurse këtë shokun, e quam në serat e domateve. Me gjithë se do e kemë vështir me turnin e tretë se e kam qef gjumin. Ti ke qenë në pushimin në plajë? Po, isha në pogratecë. Çokolatë që nge bërë, po jo çokolatë durse, ama. Ta një urdroni, paguem ne të rogës parë. Akullor, ama, si s'duam që shpesë. Po, po, akullor. Mirë. Po, mirë. Mua një fërnes, që pëse ma lejon shëqarina. Po, sigurisht, ti veçante ka qenë gjithmonë. Veçante ka gjetur dhe punën. Po, su për gjë, është fjale për fakultet. Ky Rina do të bëhet zjarfikës. Ja. Shto aty mbas ushtrie. Po, zjarfikës mbasit mbaroj ushtrin. Edhe dini pse.
mund të mos bjerë zjarë gjithë vitin edhe ohoho, ri e ngrohesh rehat në diell. Dërsa kur bie zjarë... O, dhe tjem... Gjithë të apin rrugën. Asgjë, shok, asgjë. Ishte vetëm një provë. Dy, katër, pesë akullore dhe një fërnet. Në mbrëmjen e maturës, me gjithë se më premtoj, Rina nuk kërcëva as njerë me mua. Besoj se kam lejë. Sigurisht. Po pastaj radhën e kam unë. Së shpejuar, Lili? Jo, pse? Pas ka bërë tualet, prame. Aha, pasojot e profesionit. Ka filluar punë në kozmetik. Po se besoj që kur kozmetika ti bëj flokët më të bukur se tu. Ho, pas ke mësuar shprej e të bukur. Sigurisht pasoj e shoqërisë me Landin. Jo, ta them sinqerisht. Të vdek të nëna që t'ka bërë. Budala. Për sot vajza mbarua. Më duket se prezenca ime është e tepërt. Po e shoh se si po rrjedhin ngjarjet. Hajde. Lena, miropafsh. Miropafsh. Ha, u lodha? U lodha pak. Kisha kohë pas servitit. Hajde, ikim. Si? Mirë. Serdhe në qikë më pari të shihe. Ha, jeni në qikë mirë si vjetë apo do të kaloj Sarana? Jo, si vjetë janë me të vërtet mirë. Shtu thamë dhe vitin e kaluar. Bëtë për punë e shkollës. Hala zdo në listat? Me zgushti. Thonë mas 3-4 ditësh. Nesër them dhe vete në komitet për punë në kësaj. Të kanë thëmë për ndë një vënd të mirë? Të shojmë. Se që ka biseduar kjo me Blertën për në stacionin e kurodorë? Të futet njërë në punë, për pastaj shojmë e bëjmë. Po si kur të i themi njërë më mas? More, nuk e ke keqti. Jo për në njësë se punë do t'japin kësaj, për halin e kam se jam i zënë dhe nuk kam ko. Sidomos në këto ditë aksionin. Ordron, hajtë. Të një tjetër. Si jeni mirë? Në base jo prishëm që cimë të hera për një komë. I lutë e mundur. Ja, kështu si qatë kërë nga rrugë. Hajtë. Ullë, hajtë. Më rove si të këshë mundur? Ikë. Andrej, në tukëm? Këtu është Andreja, ka rëndë fletë për ta një zgjua. Andreja, hajde pak ti. Erdha për punë e vajzës. Vase shkohëm ti në zbyrën e punës në vëndin ti. Zere se e ke vajzën të vëndin. Ma shtiva në vëndin e kjojtë birë. Ashtu? Pa mirë. Më një se kam shumë punë, Dani. Jo, si ta kesh. Po s'pat e kolere. Fundi jo po marrë leje dhe po shkoj vetë. Jo, jo, jo. Po e gjej kondën të të shkoj vetë atje. Po kemi shumë të lashe, Dani. O, mirë se erdhët. Të një tjetër.
Si jeni mirë? Faleminderit, si jesh, Andre? Vajza? Sa që ka rritur? U rritëm. Na u rritëm fëmijët. Ulim, ulim. E, Andreas, kështu i duken se rritet fëmijët, po të thot? Që kur është bërë drejtor, vetëm Isafir ka qenë shtëpi. Ta më pyet mua që jam nën. Paqe, Hermioni, paqe. Paqe, paqe. Zërë. Nërë. E, kurse unë kam qenë edhe nën edhe babë. Po, po. Djalimi ka patur gjithat mirët. Tani në fund na prishën e gjakun. Gëzuar. Gëzuar, mirë që na erdhët. Po ti djalin në rregull e. Në universitet do ta çosh. Po s'esh nga të parat më shoku pano. Dhe ka rrezik mos i dal fare drejt asodimit. Shëndet, shëndet kët. Po su bëj gjë për shkollë, le të shkojnë punë. Po, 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 po jo. Po ti se ka munguar gjë për gjë që ta fusë në këtë hall tani? Ktu jemi bërë helm. Fol ti Andrea pse të mos flasësh. Të gjitha të lasësh të shtëpisë unë kam. Dhe po prapë unë do t'i kem. Jemi bërë sa nervoz të kote fundit, po s'ti bësh. Halli fëmijëve. Tiri na nesër ngjesi e lirë? Po. Do takojmë bashkë në rovjet përpara komitetit ekzekutiv të lagjes. Faleminderit. Skaj. Po po e patë për zorë lërë se shkoj vetë me ditë. Jo, jo. Ose, si është puna? Për në zyrën e punës. Po? Këtë ditë në shtuar puna shumë e farë se mos Hermioni në ndimon duke biseduar me të shokët. Po po si jo, Hermioni shdo ditë në komitet është. Po ullu në rrinin që kemi ko pa avarë. Faleminderit. Njerë tjetër. Miru papshin. Po miru papshin. Miru papshin. Miru papshin. Miru papshin. Ka ardhur Berti Nora? Jo. Mirë i thuaj si erdhe për punë natyrë shokëve të komunales. Miru pafshi. Kalë pak lutem. Largo pak shoqë. Ku shkon më shoqë? Kam punë zyrtare. Punë zyrtare. Tani është orari pritjes. Mbani radhën ju lutem. Paske qe për mua Berti shok. Është e vështirë. Shumë e vështirë. Me atë mesatarin që ka unë nuk të garantoj dot. Kurson mendoj se juve duhet ta shikoni më gjerë këtë punë. E çfarë po kërkojnë në fund fundit? Një të drejtë studimi. Djalin e kam me pritje të veçanta. Mos rrini të shikoni në mënyrë strikte notat. Pastaj nuk mund të bëni kaq gjë juve për tim shoq, për meritat e tij. Apo pse ai shkaq modesa nuk vjen të tërkas këtu në zyrë dhe juve harroni fare. Shoqja Hermione, ju dini që ka kritere dhe nuk mund të shkëlqejë. Ju dini shumë mirë kriteret, por ama ka dhe përjashtime. Më vjen keq që keni këtë mendim për ne. Jo, më vjen shumë keq. Nëse bëtë mirë që thatë mendimin tuaj. Por unë nuk e lë me kaq këtë punë. Jam e detyruar të shkoj më lartë, te kryetari. Në komitet partisë po që nevoja do të shkoj. Po do të japin të njëjtën përgjigje. Nëse, çta zëm nga e parë, unë mundova t'ju sqaroj. A, moj vajz, çfarë kishit? Kam mbaruar gjimnazin, si vjetë. Dhe dua të futem në punë. Ullë, ullë. Nuk duroni 2-3 ditë sa dalit drejtët e studimit? Po kam një arsye familjare, prandaj kam ardhur. Si e ke emrin? Rina. Si? Rina Manza. Rina Manza. Çfarë punë bën prindri? Kam vetëm baban. Si? Është shofer. Nuk kam njerëz të tjerë në shtëpi. Mamaja po mbush 5 vjet që kur ka vdekur. Ashtu. Po më vika keq. Ha, që kemi? Si një bërvon për sërvidja? Si shumë tifozje për këto kote fundit. Ashtu të duket? Pa. Rina, je zemruar për atë? Për cilën? Nuk e di, po ti duhet ta kuptosh. Unë se mbajta do dëshiren që ti prekja pak flokë. Aha. Po
Ata di që erdhe nga pushimet, ata takoj një djalë. Nuk e imaginon se si u bëra nga qast. E kuptom se? Po. Më thuaj pra një fjalë, çfarë kupton? Ato që po të merrin diçka që të përkiste vetëm ty. S'të marr vesh. Po kjo është e qartë. Në qoftë se një njeri u i merr atë çfarë i takon, atëherë ky njeri provon ato ndjenja që paske provuar dhe ti. Unë nuk e di që më tako ka, po... Përse mos i themi gjërat më qartë? Unë në Rina... Lutem mos fol. Dhe së mbjen hiq mirë që ke bërë ka gjelos, pëse dikush më pas skandaluar. Mos vall nga kjo nisës që ke dy ditë që diçka kërkon thuash? Po ti pse flet kështu? Ç'kisha për të thënë thash? Blerta, shkojmë se u bën vonë. A mund të më thuash çfarë më ardhi? A më e pati ndonjë shkak apo jo? Hiç. Po më erdhi aqina. Nisit më edhe fjalën sikur. Për këtë? Po. Po pse mos duhet të fliste për prodhimin e kavanozëve tre çelit? Mos qesh Berta. Emma tim kishte premtuar se do të ndihmonte për punën time. E që baba im është vazhdimisht i zënë me punë. Dhe as që u duk fare në orën e caktuar. Kurse ky nuk pyet për këtë. Njerëz që harrojnë sepse interesojnë vetëm për punën e tyre. Shumë e ngatruar që në kësot. Po pse përka gjërat vogla mërziteshti? Nuk janë gjërat vogla këto Blerta. Po mbase ajo haroj. Ndërsa Ardi nuk u kujtua të të pyes. Njeri u haron ku nuk i intereson tjetri. A i shikon dashurin. I pëlqen shumë flokët e mija. Ja, kjo s'më pëlqen fare mua. Janë gjërat parëndësishme këto? Ardi! O Ardi! Amo, se mbajte fjallën. Amo premtove se do më bëj një gjyro me motorin e Landit? A i bleve librati? Po! Ku i ke? Ja ku i kam! Shumë mirë! Rina! O Rina! O motori, qëfar do? Ajde të më eqesh një qik spinën e ekurit. Po mami, së shtë aty? Jo, ka shkuar në kopsh të marri bledin. Tori, vete e kurose? Po, vete. Shumë mirë. Qëfar të më qëras është të një? Mere, mere. Falem dhejrë. Po e marrë dhe një vetë. Sa mirë kjo falë, se deshat jo dhja vetë në shpi. Si jemi, me shëndet mirë, si jeti më gjatë mirë. Për në fabrikën e makaronave është fjallë, ha? Hermion, ti e zënë dhe me punë. E po tani. Kjo ishte vetë në komitet, do i thanë se do të regulojnë. Ty, të falemderit. Jo, unë bisedova, me gjitha të unë do të bisedoj për sëri, juve, mos të mërzisi shoku pano. Unë do të njëftoj veti aktu afer, jemi do të mere me vesh. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim, qënë. Miru pafshim. Po si mund gënje njëri u kështu gjenëm? Unë njofëm me pasmasa dhe padelës 200 metra betkos për flama. Sofie Mote e Petrovic, Irina Malva e Lokomotivës, Kudete Mashku e Vlanvës, në kostim nëmër 4, Gjeta Dëveni e Lokomotivës, në kostim nëmër 5, Rita Voci e Vlanvës, në kostim 6, Barime Arape e Flamëtarit, dhe në kostim 8, Liliana Janku e Flamëtarit. Mëzëm të parë Vasiliga Bejo e Flamurtare. Mëzëm të dytë Rina Manza e Lokomotivës. Në vëndë të tëtë, në mëzë të gjërë, në vëndë të tëtë.
Panderoni në universitet klasën tonë. Të katërt në A. Edhe palot shoke, shoqe. Ty Elvira, dikur kam dashur të them ca fjalë, po s'munda. Thuaj. Aha, nuk mundem. Leqë ju e dini si bëj hartimet, nuk e lidh dot fjalët. Bravo. Cili është ajo atje? E një? Një inxhinier i uzinës televizorëve. Tani ka ardhur. Mirë, mirë pafshi. Sukses. Pafshi, më lënë shkruaj letrën. Zarba. Ato fjalë që më the, nuk di nga gjete. Përse? Sigurisht shumë simpatike. Nën kampion e notin e 400 metrësh. A e ka qefi të na vi rrotu ndo një inxhinier? Nuk të lejë të flasësh kështu. Natyrisht, unë s'jam asgjë për ty. Dërsa i tjetër ishte goxha. Inxhinier në RT. Tani nuk duhet të shoh vetëm për vete. Duhet të shoh si rregullohen punët e të tjerët. Apo jo? Po shkoj, zemë, po shkoj. Në atën e mirë. Në atën e mirë. Po iki edhe unë, zemë. Pa ishtë në. E, tani ju të shpërove edhe unë. Qutisi nuk të bëri që mamaja. Nejse. Ky vit iku. Vitin tjetër, po bë gjë mirë. Po su bë. U pa puna. U shtarë. Por po dëgjoj. Thon se në ushtri njeriu piqet. Un kam qejf të piqem një herë, pastaj të futem në punë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Duam të shkojmë deri në zyrën e kuadrit. Kemi një flet pune për këtu. Në rregull. Erdhët Baldet? Po. Një unë ky shoku është Pano Manza. Babaj kësaj vajzë, si jeni? Faleminderit, si jeni? Mirë, faleminderit. Ndërsa kjo vajza është Rina që do të punojë në repartin tuaj. Veç porositeni se ne atje duam fort disiplinën. Di vetë ajo. Mirë ka. Disiplina e para. Shkojmë tani. Shkojmë. Miru pafshim, dhe faleminderit. Faleminderit. Suksese në punë. Dhe qoj të reparti avolgjimit. Me këtë ras freskopa. Kamë, sa të dhanë? Dy jeshile. Dy herë të jetë. Baraz 20. Ndërsa mua më dhanë një herë 25, baraz 25. Një ditëlindje modeste, por e bukur.
E quna, s'po mërdini? Po mërdini, më lire, po që t'i bësh? E gëzof shparë desynë e re. Sa të bukur e pas ke bërë. Të kuqe si zjarë fikse. O, mos tanti. Gjithmonë mendjen për tallure. Jo, ma e kisha me tërmend. Vërtet? Aha. E po falinderit. Urdhroni. Falinderit. A ka në i meze? E pas keni nismet noja qona? Kena i dit lindje gjaj, pa pate në i bërdzol. Jeni van, gjaj e i me bëmyll, po t'kishe tar pak më herët, mirë do t'ishte. Po jo si kur rinje deri në 10. Verë, ta shte ligë njerëzit. Po mirë, si thoni, ti unë kështjel pak pesh që më kamet? Ti e di. Mirë. S'kemi shtë bëjmë, presim. Urnoni. Kja arka. Natën e mirë. Natën e mirë. Dita e tretë e kampionatit kombëtar të notit për të rritur që zhvillohet në pishinën e qytetit të Durrësit, ku hap me garën 4 metrave 400 m. Alo? Një garë më të bukur po. Të forta të kampionatit. Kjo jo vetëm se në këtë garë notarët notojnë në 4 stile, si? Por dhe se në të ka disa konkurente për dhëmin e parë. Emi distyre, spikasin të kuptova. Lumturi Gjoje flamurtarit deri në mandë dhe lokomotivës. Si dhe notarja me... Po vi me njëherë. Basilika Beni, po e flamurtarit të Vlorës. Rekordmeni, Andrea, duhet të dalë tani. Na ka ndodhur një ngatres në barin e rojën operative. Është njëri. Nuk ka shkuar të ndroj shokun. Që që dojtë shkoj të azil vetë këtë punë. Mirë. Ka shvonë. E po ka shvonë. Si talot jetin të rejati 16 orë vetëm, si thua? Ika unë, miru pafshim. Miru pafshim. Në bas përfundimit të garës, u zhvillua dhe ceremonia e përfundimit të saj, në podium në nderit ngjiten tre fituset, në vend të parë Vasilika Bejo, në vend të dytë Rina Manza dhe në vend të tretë Lumturi Gjoj. Ku të shkojnë? Këti. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Si jeni? Mirë, juve si jeni. Që kanë për këta? Ju jeni nëna e këti? Po. Po atë tjetër në njëkni? Është shoku i djalit, ka qenë bashkë në klasë. Por çfarë kanë bërë? Kanë thyrë brave në një vile. Kanë nxjerr tavolinën dhe karriket jashtë. Dhe gjetëm kështu siç e shihni, të dehur. Ky veprim përbën një akt të dënueshëm. Faljeni ju lutem, faljeni. Po më çudit shumë veprimi i djalit tim. Edhe këtij tjetrit. Sinqerisht u them më duket e pabesueshme që ta kenë bërë një gjë të tillë. Po ma lini mua ju lutem. Këta do të përgjigjen për këtë gabim që kanë bërë. Unë jam punojse kuadri. Im shoq që ju duhet ta njihni, është drejtori një ndërmarrje, kështu që do të ishte shumë e rëndë për neve një turp i tillë. Po mirë, më shoqe. Pse nuk shqetësoni për atë që djali juaj bashkë me këtë tjetrin kanë 3 muaj që kanë mbaruar gjimnazin dhe akoma nuk janë punë. Si t'ja u shpjegoj tani? Ju keni të drejtë, keni shumë të drejtë.
Vetëm se nuk do të mbetem kështu, për këtë të jeni bindur. Për këtë rast do njoftojmë edhe komitetin e rinis. Kësaj radhe po u afalim, por duhet të nxirrni një mësim të mirë. Mund të shkoni. Ju faleminderit shumë. Natë mirë. Natë mirë. Natë mirë. Ç'është kjo rrugë që ke marrë? Ti po më luan mënç. Kam qarë gjithë ditën sot në punë. Nuk më zinë në vendi. Pa më shpjegu tani. Do më thuash të gjitha një për një. Ç'është kjo rrugë që ke marrë? Ha? Mos do të thuash se po bëhem kriminal? Ç'jam këto fjalë që po thua? More, ç'jam këto fjalë që po thua? Prandaj u shkriva unë si që riri më këmbë, që të më hedhësh nga thumba tani? Ti je një zero me çufk. Shokët e tu janë në universitet, pa u delë dhe busa për jashtë shtetit, kurse ti lidhen bën numra. Pa më thoj, ç'ke ai veprim për vagabondës që bërën brëmë? Pa unë dhe fol, ç'ke? Mama, unë vagabond nuk jam, për edhe gjenis jam. Si the, more? A i mbrëmë shënë ishe një budalëk, me pranoj. Po mos më fol me këtë gju, shokët janë në universitet, por janë edhe në punë. Dhe ta di se po mërzitem shumë nga kjo gjendë, e rikot, presa të, informatikën tënde të famshme. Unë e kuptoj që nuk jam njëri i veçantë. Ashtu si që ke thënë dhe ku ke thënë ti. Por jam një njëri krejtësisht i zakonshëm. Asë vetë nuk e dishtë do të bëtë me mua. Kjo është me keqë. Po pëse si ishtë tu? Nuk e di qëfar tënë. Ata të shpisë duon që të vazhdoj për informativë. Dhe gjere, me perspektivë. Mamaja? Mamaja. Pahë? Ti e di se qoqa me të kokë në kalit që pikturova kur isha i vogët. Pa. Mamas ju shkrep në kokë të bësha piktor. Thua se kishtë lindë ndonjë talent i mapë. U shqepa duke pikturuar kur vje puna një dzerë. Tani doli informatikë, ju qepën asaj. Po ti s'më ke folur as njërë kështu. Po se tani da është hapi nga shqeqeri mërë të kemi, prandaj. Nuk e duhe informatikën, po ta them hapur që nuk e duhe, nuk më pëlqenë. Se bëjdo? U dhe që s'ma japin e di, e di. Qënë ke nga të ruar sot, hajde. Më ka nga të ruar thoi. Lash vënd për të dërguar, adi. Po ti si yre këtu, mërë qakmak. U thash se kam një qështje me shokun Gim. A, po. I vlajt apo i kryetari të shkymoto? I vlajt. Ka një mbledhje agronomët e rethit edhe thash që ta marrë një gjiro të vogë. I shala po t'kap në kontrol rrugës. Kë muë? Po, ty. Alo, Andrea, ti je? Po. Filipi jam. Kisha pak më parë djalin tëntu. Ashtu. Kërkoj të futet në punë këtu tek ne. Kishe goxha djalë. Mu bë qefi shumë dhe dërgova me njëherë në zyrën e punës. Faleminderit, Filip. Ku të jetë, më thënë? Besoj se i ke thënë që mos ketë një pretendim, apo? Që pretendim, more, Filip? Është mirë tjetë aty tek ju. E, po unë kaq kisha. Ore, po s'kam parë fare, që bëhet andi nga ju? Po ja, pun. Vim në mëngjes e kthehemi vonë. Po do të marrë në i din telefon, shihemi se u harruam fare. A, miru pafsh. Miru pafshim.
Andrea. E po lëra të punde, dëgjoj të më qafsh mua. Merren telefon e di thuaj që nuk e di se unë kam gjetur punë tjetër. Hajde, merre. Punë që s'bëhet. Si morë punë që s'bëhet? E po zaten ti mysafiri në shtëpi, se mos bëhet vonë për djalin. Nuk duhet të hartohesh kaq shumë kur djali të bën një veprim kaq të drejtë. Do me thënë, po e vë punën në vijë, eh? Që se kam dhe unë me qef punë. Një kë flasë. Ku e ke mbëndjen ti se shtem unë? Dëgjo, të të them një proverbë? Mbas autobuzit dhe mbas vajzave mos vrapo. Hikën njëri, vjen tjetri. Prit pa kur të më ngulin ndonjë bodesa do të komitetit rinisë. Landmeja ri pa punë. Apo se kam dhe hundën tërës. Kushe di si do ma bëjnë, si patatën. Rina? Po ti? Më duket që jemi zemruar kotë. Jemi kapur ma sa vogërsira që kam dashur disa herë të ta them, po pikërisht sot. E pse pikërisht sot? Po pa të kohë hajderim pak. Aty është edhe landi. Kam dëshirë të bisedoj. Po tani s'kam fare ku. Një nga të gratë i reparti vdel në pension dhe ne do bëjmë një mbrëmje. Pastaj në orën 6 do shkojmë plazh se kemi siguruar një hotel atje. Po, një herë tjetër, ha? Mirë pafshim. Ama, s'kishtë të ko. Dhe shkonde në mbrëmi në plajsh me shoqin. Që të ta vare jo ty mërbla, ti i gjullët. Në plajsh dhe? Aha. Êshtë e vërtet. Më tha Aureli se të shkonde me orkesë. Kur sote? Pa. Shumë bukur atërë. Të gjo, ti i ke në plajsh dhe e pretë. E takon dhe ktheni të dy. Në pudhje në gjirin e natyres është si një peng që të lidhë për jetë. Ha mërë shumë shikon ashtu, për kokën e mamas i ka lecuar... Lojt lojgjera shpika e mëndja jo, të gjithmon një avasti. Kulmi! Po psere, unë e kam shpikur puthjen. Kulmi! E kam ledzuar në një liber. I ka pak tufëzën e flogu që i lotron nga era në bal, edhe pastaj... Po ti i qullu të vdha, edhe kërkon të duon pastaj. Dëgjo, kam një mendim. Vdhaj, kam agronomi, ka ikur me pushime në kam. Motorin e kemi në shpi. Ti, merë motorin edhe ikë në plajsh. E takon dhe ktheheni të dy. Ha, si thu. Hajt, mjaft me ato buzët e varur tani. Si jeni? Mirë. Ky është Ardi, një shoku imi klasës. Mirë jeni. Po ti këtej. Po bëja një xhiro me motor. Dëgjova tingujt e orkestrës tash, po kaloj një herë. Si ja kalohet? Shumë mirë. Po ti pse s'erdhe? Kishim nevojë edhe për kavalier. Shkojmë tani se na ikë dhe autobuzi. Rina! Nuk e kuptoj, me ç'të drejtë më bën këto skenë? Asgjë të keqes po bëj.
Mirë, gjyko si duash. Po ikën autobusi. Rina. Jenë vete. Skandal kërkon të bësh. Ti e di që unë nuk kam i skandaleve. Por edhe këtë sjelljen tënde nuk e kuptoj. Nuk të lëti kësh pamseruar ca gjëra. Po ecim dhe bisedojmë rrugës atëherë. Ardi, të lutem shumë meja. Po bësh u mundet ti e kupton se nuk është mirë të vonoj. Mbi të gjitha nuk dua që të ngënjesh. Këtë e kupton? Për çfarë po të ngënjej? Po ja. Më mirë ma thuaj copse të pëlqen ai inxhinieri. Dhe lëre ato thumba sikur ne gjë mendojmë vetëm për veten tonë. Po unë e di. Ti akoma nuk beson se unë e kam seriozisht. Ti kujton se unë kërkoj tallën, të kaloj kohën me ty. Mas më kishte shkuar fare në mendje. Po pse atëherë më këmendron ti mua me atë inxhinierin? Tani po thua gjërat pa menduara. Mos kujto se jap shkas ndonjërit mendoj se mund të tallet me mua. E di pse flet kështu. Çudi. Ti sot po më dukesh tjetër njëri. Se kuptoj që kanë gjarë me ty. Dhe do të lutesha shumë që atë inxhinierit mos më sësh më nga. Fundja nuk kam ndonjë fajum se dikujt i pëlqen të ndaloj. E thua me të vërtet këtë? Ti e di që unë nuk tallem. As unë nuk tallem. E beson? Ma thuaj pra një fjalë. Mos të vizor nga askush. Le ta marr vesh kush të do që unë të dua. Ardi, shkojmë tani. Shkojmë pra. Presim shkurt. Dalim prap në rrugë. Ardi. Ardi, ktheu tani. Ktheu tash. Jem vete?
Hajde pak. Urozova bashkë me të. Pa jo. Ma keqë. Qëko mardhej që bërë? Asë që me ndoja fare. Hajde lartë. Ku ishe? Çka ndodhur kështu? Po këto pantalona çike? Janë të landit. Urozova më të ardhët mjë atë i grisë. Gënjen! Ku i ke tu atje i grisë? E po hëndet shkretën folë se pëmruan mënqë. Nesër, mama. Alarmin kërkon të japësh tani. Të vjen në rënd tani kur të flasin, ha? Do më thuash si qëndron puna, po si i ka halin. Folë, çka ndodhur kështu me ty? Ta thash njëherë. Urrëzova nga motori dhe i grisa pantallonat. Ja, kjo është e gjitha. Kërkon të fuqish tani, pale. Tani as ke çan në kokën për maman. Shkove të kërkosh edhe punë. Mamaja nuk duhet dinte gjë. S'do ishte dakord. E dija që do të kundështoje. Isha i mërzitur, as babait si kam thënë gjë. Po pse më rëbirë të mërzit e shtipse? Që janë këto fjallë që po thua sonde? Po se si mi bërë, moj mama. Njërës që shojnë vetëm për vetën. Si, si? Gjithat punë që bëmë sot më ardi. Po kjo në mesnatës, qështë? Po të qërton mamaja? Po sigurisht që po qërtoj. Dhe kam shumë të drejtë. Mu as njerës me pëllqyrë vërë nesat tjela. Bilem vjenë shumë ke që pikrish sot. Pikrish sot, që ju të dy mërët një vendim të madhë. Lumë si ne, thuaj, do të nga bëjt djali e koragji. Nuk me pëllqen që të dvish në mesnatës. Kjo tjetë heraj fundit. Kështu? Thank you.
Stadiumi Vojakushi. Linja në studio. Na informoni ju lutëm i gjendrën e ndeshjes. Stadiumi Vojakushi. Linja në studio, si ndëgjon? Ilir, në lërat me atë linjën të ndër në studio tani su mërzitën. Më kujtova se e për me mesën. Çfarë keti? Unë? Asgjë. Maj diçka keti se e ndryshe nga herët e tjera. Asgjë, asgjë. Ardhura i mbrëmshmi, ti them gjë. Kur të mbarosh, mos haro të takosh me mua se kam për të thënë diçka, mirë? Mirë. Rina? Po ti pse s'më pritë? Po ja, autobuzi. Të trikon do t'a zvoglojmë, se kështu të duket pak si e madhe. Ka qenë e mamas. Tani do të shkojmë tek unë, do t'mi tregosh të gjithë. Më falni, unë kaq kisha. Besoj se më kuptua drejt. Faleminderit. Faleminderit që mi tha të gjitha. Erdhe, baba. Si që shikon erdhe. Flori? Ska erdhur akoma. Hajde, Andrej. E man me nërmioni kur erdhen këtu? Sa vjetë u bënë? Shumë vjetë, kaluan vjetë. Po po aqë. Shkarkuam plaçka tjera aty, pranë asaj mimozës. Dhe po vrisim mendin si t'ingrinim lartë. Kuja behu njeri, pastaj tjetri, tjetri. Dhe plaçka të ngritën fëtë fëtë. Ja, këtë globë, e mbajti aji. Pa në manzë. Me sa kujdes e mbante. Gjithë këtë kohë përmendoj për atë kujdes që duhet këtë njeriu. Ja, si për atë globë. Se të bije e të thyet. Po ti. Nuk po të marvesh. Se ja, ti ke pranë vajzën një komshiu. Njeriu të ndëruar si pa në manzë. E vjen të këti si të këprinivet. Kështu kujton ajo. Të mire e halë që i ka do t'i bisedoj me ty. Ti i thua mirë, por sa po këthën kratë haron. Haron për të dhe për jetën e saj, sepse shikon vetën punët e tua. Ja, shikon për shemu si ti nxjerrësh bursën djalit tëndë. Dhe e di që bën me këtë. I thynë zemrën vajzës. Jo sepse nuk i plotësove në një kërkes, por sepse i dukësh njëri i huaj. Dhe më keqë pastaj, kur djalit tëndë i pëlqen të afrohet se natyrisht i vete syri për një vajzë të mirë, ajo me që është zemruar me ty se s'njen një ftohtësi dhe për djalin. I duket edhe kësi ti. Por djali që që di vetën së që është. E kemi mësuar ne e kështu. Si kur ja sa qëtri dorën dhe ja rrinë të gjitha. Dhe në zemruar e djali. E merë atë vajzën me motor. E rëzon, e gris. Kështu këputet një vlidhje e fort që duhet kemi me njeri tjetërin. Me shoku shokum. Nuk e di si do t'a lajmë këtë turp. Andreja, ti ku do s'kosh më ngrën? Ti më mirë shiko ato që të thash. Ç'është ai motor? Hë? Ç'është ai rrëzim ti po t'pyes? Me siguri ata gënjejnë. Po këtë punë e rregullojnë më një herë. Tani do të shkoj atje. Edhe do të më përgjigjen panoja e bija dhe kushdo qoftë. Mama.
Nuk e ku të shkosh. Si të mërë? Ato që tha baba janë të vërtetë. Mozart kape vet, si baba, si kur t'ishte djali yt. Dhe mos e kurse, e meriton një mësim të mirë. Nuk e prisi këtë nga ty. Kjo është ngjarja më e hidhur pas vdekjes mamas. Nuk kam bërë asgjë të keqe, baba. Dhe nuk kam asnjë krim faj. Unë të kam lënë të lirë se kam pasur shumë besim tek ty. E ja tani vjen dikush tjetër dhe më tregon çka ngjarë si me bie. Unë nuk doja të shqetësoja, prandaj. Pastaj ti du t'jesh plotësisht i bindur se jam me zoja ti dalë zot vetes. Me fjalë. Mos më fyje, baba. Dio unë se që i bëja ti. Ja këtu do t'jemi. Ma vjen keq për Andrem, po për atë spordhjak dhe t'jemën. Nuk vdiqa unë që të marrën për këmë vajzën a i. Nuk është djali keq, baba. S'kep se fletë kështu. Të ishte ti u të thash. Dje vetë si e përzijë. Ti e do atë? Birë se duke kërkuar. Goni ka ditë linjen edhe vendosit me hap nga një gotë birë e shejtani. Hajdeni pra, tani vjen dhe treni do të presim ata, universitarët. Më vjen të them një gjë. Më vjen të them atë që sikur undam nga shokët. E pra sikur ishim edhe më të shkathit e klasës. Base na është duku neve kështu. Me sa duket nuk që nga gjë e lehtë ti është njëri. Njëri thjesht.
Po zemra nuk urdrohet. Dhe thot prap, të dua. Apo ke qef të vinë të kërkoj? Rina, nuk duhet të mendosh që patet të bësh me një njeri i cili nuk e meriton shoqërinë tënde. Për mua kjo do të ishte më e keqe. Për tjerat mendo si duhesh. Në datë që më thua që jam i padenjë për shoqërinë tënde. Mos më thua e fjallë të ti, Dhartë. Unë nuk kam menduar ndë njëherë që ti nuk e ke merituar shoqërinë time. Unë i kam kuptuar gjitha. A të them diqka? Ti nuk je djali keqë, po kam vënëri se ke patur në vetën tënde një bindje se cilës vajzë po ti propozosh, ajo pa tjetër do të përgjigjet. Përse? Më duket më zgjodhe mua nga që të duka më interesantja. Mos vallë ke një mendim superior për veten. Basë ke të drejtë. Mirë, po kur ke një mendim të tillë, atëherë fyesh dhe prekesh ku nuk ti plotësojnë ato që mendon se të takojnë. Bile dhe të vjen keq kur dikush kërkon të bisedoj me mua. Me që ke vendosur ti që unë t'jem jotja, atëherë askush s'pas ka drejtë bisedoj me mua? Kështu? Po unë nuk i kam thënë ndonjë tjetri po. Shkojmë tani. Shkojmë.